Komisioni për Arsim, Kultur, Rini dhe Sport pranë Partisë Demokratike Shqiptare mbajti një konferencë për shtyp ku përsëritën qëndrimin e PDSH-s që provimet e maturës shtetërore të anulohen. Mirpo maturantët gjithsesi të pajisen me dokumentin për të cilin Ministria e Arsimit do të formojë ekip trup ekspertësh e në konsultim me përfaqësues të gjitha unioneve të nxënësve të shkollave të mesme. Do të vendosë për kriteret e dhënjes së diplomës së maturës dhe kritere për notat, deklaroi nën kryetaria e Partisë Demokratike Shqiptare Valbona Toska. I rekomanduam Ministrisë së Arsimit të anuloj tërsisht maturën shtetërore për vitin shkollor 2019-2020. Ne propozojmë që me diplomën e maturës për vitin shkollor 2019-2020 të pajisen të gjithë maturantët, pa përjashtim. Gjithashtu propozojmë që Ministria e Arsimit të formojë një ekip trup të shkollave ekip trup ekspertësh i cili në konsultim me përfaqësues të gjitha unioneve të nxënësve të shkollave të mesme do të vendos për kriteret e dhënjes së diplomës së maturës. Me fjalë për kriteret e notimit. Përndryshe, Partia Demokratike Shqiptare ka realizuar një sër konferencash me gazetar lidhur me gjendjen e krijuar me virusin korona, nga ku kanë bërë apel dhe kanë propozuar masa për mbrojtjen dhe parandalimin e përhapjes së këtij virusi.